Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men tabi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allah'ın madhuvara falendrojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Lavdata dhe bekimet Allahu qofshin i Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, i familjen e tij, shokët dhe gjithë ata që i ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërlozën në kuadër të përgëzimeve profetike, haditheve, thënjeve që përmesurna ka përgëzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, janë ato hadithe që flasin për hyrjen në xhennet, nga se të ke fundit qëllimi gjitha përpjekjeve të një besimtari është të arrinë kënaqësinë Allah xhallahu ala, kënaqësia që nënkupton hyrjen e tij në xhennet. Edhe falja e ka këtë përfundim, edhe mëshira e ka këtë përfundim, edhe shpërblimi e ka këtë përfundim. Prandaj, ka hadithe që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka përgëzuar për mesurë se kush e bën këtë vepër, kush thot këtë fjalë, do të hyjë në xhennet. Andaj vetë fakti që është përmend se kena mundësi me në xhennet është përgëzim i madh. Po edhe tjetra vetë fakti që kjo hyrje në xhennet bëhet përmes veprave të mundshme që na mundë me i bë. Nuk janë vështirë, nuk janë të paritshme, është përgëzim në vete. Andaj do të filloj sot edhe me radhë disa takime, inshallah, me hadithe që flasin me këtë tematikë, me përmbajtje të këtij përgëzimi, të kësaj myshde, për neve se do të hyjmë në xhennet. Xheneti që Allah xhallahu ala ka krijuar si shpërblim për robët e tij, jo si qmim i veprët e tyre, nga se sa do që një rab të nëtën dhe përpjeket me bo, dhe sa do që sakrifikohet dhe aj arrin këtë dunja me bo punë mira, pa dyshim se do të tëtë shpërblimi i barazvlefshëm i veprët ti nuk është gjeneti, nga se aj shumë ma i shtrejt dhe shumë ma i lartë. Por Allah Gjallahu Ala e ka pranuar mundin ton që tjetë një mundësi dhe një sebep i hyres në gjenet. E atje ka, si kurse e ka përshu pejgamberi sallallahu sallam, në gjenet ka, dhe tëtë atë që syri kurt nuk e ka po, dhe atë që veshë kurt nuk e ka dëgju, dhe atë që fa nuk ka mundësi asë njerë me arrit asë imaginata njeriut, dhe tëtë qëfar le imaginimit të bukurës dhe të mirës të silët në kokën tonë, gjenet është për te i ti. Nuk ka mundësi njeriu me menin i të kufizuar ta imagine gjenetin, është i bukur për te imaginatës, paramena. Po të ishte sa imaginata, sa i bukur është, dhe sa i këndshëm është, dhe sa i mirë është. Paramendo kuraj te i kërën imaginatën. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i kishte edukuar shokët e tij të ndërruazër që shpesh herë ti motivonte, ti stimulonte për punë të mira, duke i përgëzuar me xhenet. Kush e bën këtë, e ka xhenetin. Kush e ka këtë, e bën xhenetin. Dhe kjo i ka inkurajuar mjaftueshëm shokët e tij që të nxitojnë dhe vrapojnë drejt punëve të mira. Cilat ato vepra që çojnë xhenet? Apo hadithe që flasin me këtë tematikë, me këtë përgëzim? Hadithi i parë që do të filloj sot me të është hadithe që e transmeton Ebu Hurere radiallahu ta'ala anhu, e prej ti është shënuar këj hadith në koleksionit e Bukhariu dhe Muslimit, se i dërguari sëllë asëm ka thënë, inë lillahi tisaten vë tisaina isma, men ahsaha dhe kharel gjenne. Allahu i ka 99 emna. Kush i arrin këta emra, do të hyjë në gjennet. Për qëfar emna bëhet fjallë dhe për qëfar arritje bëhet fjallë? Ne imi të bindu të nërullëzër në basë aso që Allahu ka folë për vetën e ti në Kur'an, dhe për te ka folë i dirguari sallallahu alajhi wasallam në hadithet ti, se Allahu Gjallahu ka emra të bukur, që me to Allahu e mërtohet. Dhe në basë të këtëre emrave, ne i njohim Allahu Gjallahu Gjallahu, kush është Zotë i jonë. Gjitha këte emna që Allahu i ka të nërullëzër, janë fillimisht emnat e bukur të Allahu Gjallahu ala. Dhe janë emna real të Zotë Gjallahu Gjallahu. Jo si kurse njeriu. Njeriu mund të bartë emën të bukur, po jo detyrimisht të jetë meritor për atë emën. So ka njerëz që kanë emën e mirë, mirë po jo punë ti kanë, si kurse emën që e kanë për shembull.
jo sirën e kanë si kurse emni, jo dijen e kanë si kurse emni, e kështë më ratë. Mund të ketë njëri emnin, për shumë djetarë, po është për një me djetarë, jo, mund të kohë një randë, apo. Mund të ketë njëri emnin, për që emnin farë dhe koftë, por jo që të ketë edhe ashtut edhe befëntarinë. Nështë të kalla Gjellewala është tërse kundër ta. Allahu Gjellewala e ka emnin për shambull El Kerim, bujarë, edhe është me dëvërtit më bujari. Allahu Gjellewala ka emnin për shambull El Rahman, i gjithë mëshirëshme, dhe me dëvërtit është i gjithë mëshirëshme. Dhe gjithë emni Allahu Gjellewala aludon realisht në Allahu Gjellewala. Jo në mënyrë për shambull imaginare, asë në mënyrë për shambull të ndonjë shembulli, asë në inkurajimi, jo, realisht. Madje, nuk kena na mundësi asë me paramendu si është realisht Allah Gjellewala në përputhe me emnin. Nëse edhe nëse gjeneti Allah Gjellewala te i kërën imaginatën tonë, e si është Allah Gjellewala. Nuk kena mundësi në kur me arrit, do dhe të me kuptu realisht Allah o si është. Mirë po Allah na ka mësu për te, me e kuptu na në kuadrë të mundësive tona intelektuale, me mendjen tonë, aqë së na duhet neve për me njohë Zotin tonë. Dhe ka emnet shumë në Kur'an që Allah për ta ka folë. Dhe pejgamberi sasun hadithë. Në këtë hadith ka përmend pejgamberi natën e emna. A i ka Allah veç natën e emna, apo ka ma tepër? Ka ma tepër. Si kurse ka në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cili thotë, në një lutje madhështore për largimin e brengave, pikëllimit, është një dua që pejgamberi e ka rekomandu, jo veç e në ka porosit, po e ka rekomandu me mësu dhe me thonë atë lutje, kundër pikëllimit e mërzisë, të lashëve në dunja, kështu më radhë. E në kuadrë të kësaj dua është, es elu ke bi kulli smin huvelek, të unë e për të lusë ty o Allah me gjdo emën që t'je ki, e nëzëll të ufi kitabik, që e ke zbit në libën tënë. E u allem të hu e hademin khalqik. Apo ja ke mësu në do kujt për i rabëve tu, në pejgamberi ja ke mësu një amën. E u istëther të bi fi ilmi në gajbi indek. Apo e ke ruajtur atë amën që vesh ti edhin, asë kush nuk edhin. Në ko amëna që Allah u Gjellera i ka, asë kush nuk edhin atë amëna. Pejgamberi sallallahu sëmë ka përmanë, se ditë në gjykimit kër njerës do t'jene të telashe, në probleme, më thonë, në gale, qëfar do të ndodhë me ta, nuk do të ketë gjykim ende, jenë në pritje, dhe pritje shpesher është dënim në veti, do të lutin njerëzit pejgambert, që ta lutin Allah në Gjellera, që Allah të bënë zidhe për ta. Mirë, për nuk do të ketë guzim askush atë ditë që ta lutë Allah në Gjellera. Ditë e fështirë, ditë e hidrimit, ditë e ndëshkimit. Deri sa të shkojnë të këtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur të këtë kërkesja bënë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, a qëfar do të thotë? E në leha, unë jam për këtë punë. Dhe të mua Allah më ka leju që me levit nga pozicioni, asë kujtë jetër. Kjo është veqëri nga veqëri të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Qëfar i dërguari thotë afër? Thotë, dhe të shkoj të arshë Allahut, arshë Allahut të kresë madhështore e Allah që të levuara. Dhe të vendosi kokën time në në arshë, në sejgjde. Dhe dhe të lusë Allahu që të levuara dhe falenderaj me falënderime dhe lutje që nuk i kam ditë më herët. Shëko pejgamberi sëmë si ka ditë të dua. Ja mësën Allah Gjellewala dhe e frimëzën në ato momente që me ato lutje e fitan mëshirë në Zotit që Allah të vjenë dhe të bënë zidhe njerë Zotit. Andaj, di është gjë e madhe, nuk kam më thonë dikush, unë e i di krejtëm. Ja, na dim pak. Allah thëtë, wa ma utitu min el ilmi illa kalila. Allah thot, këtë dijen që ju e keni, është pak në krasim me qëka ka të kalla Gjellewa, qëka dim në amëta. Qëka njerëzë më nënjë se, sa kemi arrit na, e sa zhvillua, qëka dim në madje të nëzër, sad, nga shkenstare, mendimtare, të njërë, të botës, sot me ka, që të mahnitur, të ma gjepsë me këtë zhvillim, të rasin që të shpallet njëri ju, Zoti i gjithësisë. Na kemi arrit, na kemi mposht natyren,
Dhe na jemi të Zotë të kësaj, hëmëtën. Dhe në këtë shkallë ka rrit mashtrimi i njëriut ma që e ka e kapër. E Allah pëtë aje që ka e ka rrit ti, e ato që ka ki ti është këshonë pa kapër. Shikosat për shambull të ndëvëzër, qëfar suksesi konzruat për shambull një arritë e caktuam. Kur të shë, për shambull, aje sistem që nësë të gëzojmë të kafës është i që sa ku, për shambull, qështja e fluturimit, për shambull. Sa këndët arritje madhe, që për këna mundësi me hypë në aeroplane me flutru, për arritje madhe, kjo përnë. Sistemi i tili i udhëtimit, për shambull, është shumë maj sofistikum të shpendët, të në caktum. Që një pjesë e kësaj është marrë dhe, njështë shërbejnë me të. Pasaj qështja në ndetëseve, sa është arritje madhe, nërsa ke kresa në ndetë që onë qëfar levizje bojnë, qëfar orientimi në ndetë i bojnë të quditesh, me qëfar orientimi, me qëfar pajisje. Ka nga peshqit që janë në Poroqane, shkenësërës për të dume, që kalun me mira kilometra, jo qindra, me mira kilometra, që të vendosin vezë të tyre, me një ven, dhe me mira kilometra këthejnë pas e u kanë qenë. E kur qilin vezë të tyre, pas taj, njëtit, me mira kilometra shkojnë ku, pe i ka kanaprin të tyre, për shumë. O thim, me qëka orientonë ata, me qëfar, dhe më honë, sistemi hartë, ashtë kështë më ratë, Allah i mësërë, ata. Ata më që Allah i ka zënë njëri që, mos u mburë, mos u të rego shumë arrogant, nga se Allah u të bjenë situatë që, kafshat mësën, apëton, shpendit mësën, peshkut mësën, apëton. Si kur që e kam su, birë në demit e në të parën, e kam su kush, korbe e kam su, qysh me vërros vlonëve, s'ka në ditës me vërros. Kur birë e demit e ka vëra vlonë e ti e dini, s'ka në ditë kam i bon, i kam jetë në dorë. E Allah e ka dërgu një korbë, pe ba'athë Allahu guraben, Allah e ka dërgu një korbë, e kam su, si mbas një veprime që e ka bu korbe, si me e vërros vlonë. Kush jeti aftë, të mësën korbi që shme bo aftë, të mësën delfiri që shme udhëtu, të mësën shpendi që shme, prambull aftë, e shumë e shumë tira aftë. Dhe njëri është i kufizum, da kemi arrit, elhamdullat, kështë njësi Allah që da ka mundësu shumë arrit mirë, po, imi të kufizum. E edhe në nëmët Allah Gjellewale, imi të kufizum për aqë, sa në ka mësu Allah të barë këtara. E nga tërsia e emnave, nga tërsia e emnave, që Allahu Gjellewale, në kam su për to, janë nathënën emna, të cilat, ka thënë pejgamberi sotëm, kush i arrin, kush i përfshin këta emna, të më thonë, hynë gjennet, e qka nënkupton me i përfri emna të Allah të barë e këtala, qka du të me buna karshi emnave të Zotë Gjellewala, që përmes këtyre emrave, dhe përmes njohes të këtyre emrave, të shkojmë gjennet, qka me buna? Ka thënë pejgamberin ahsaha. Ahsaha, kush i përfshin, kush i arrin. Çka më bën këto? E para të ndrozën nga kuptimet e kësaj kërkesën këtë hadith për me shkuën gjennet është me i njoft emnat Allah Gjellahu Ala. Sa ma te për një, do në din, emnat zullit din. Allah ka emnin el-Rahman, i që mësirshmi el-Rahim, i mësirshmi El Ghafur, aqe fal, El Tawab, aqe pranën pëndim, për shambull, El Melik, aqe gjitha gjendurë në ti, El Kudus, i pasin nga gjitha metë. Në emnat Allah të shumë, sa ma tepër nga këta emnat din, aqe ma tepër, dhe me thonë, të mundësot që përmes njohi se Allahot me këta emna, shka është gjennet. Kjo është e para, me njoftë. E dyta, me edit kuptimin e tyne. Ka njerës që për shambull, i mësën e mehmet Allah të përmash, El Melik, El Kudus, El Salam, El Mu'min, i dina i përmash, shumë emna din. Ka njerës në thënën emna, përmash e dina përmë. I kam sun nga këto që në të përhapëra, të në speshe që vendosën e përmure. Shumicën nga to që jenë në përrato që jenë emna të Allah, ka disa pëjtune që nështë kanëve për përmërsime, po përgjësisht shumicën pëjtune jenë emna të Allah që jenë në gjerë. I mësën përmash. Po me vetë, qka është El Salam, Allah zdiya. Qka është El Mu'min, edhe nuk e di. E, po këtë është i dyti, jo që i din këtë emna, po edhe kuptimin e këtë në emnëve dhe në emnëve. Edhe kjo është pjesë e këtë hadithi, me ditë emnët Allah Gjellahu Ala, me ditë pastaj kuptimin e këtë në emnët Allah të barë të rëmë. E treta të nërozën nga
kuptimi i këtij hadithi, ka shi emna të Allah Gjellë Ola, qëfar është? Me punun përputhe me këtë emna. Me punun përputhe me këtë emna. Për shambull, nga emni Allah Gjellë Ola është, thash, Ar-Rahman, Ar-Rahim, i gjithë mësirëshmi, aj që i mësirën tjerë, e pa na me i mësirën të tjerë, pra. Puna si pas të emni. Filemisht, puna me këtë emni ka shi vetë vetës. Allahu është i mësirëshmi, po, mirë, a duhet me e fitu këtë mëshirë, apo është falë? Jo, ka mëshirë që Allah Gjallahu i mëshiron njerëzit, pa vërshet, a meritojnë, apo nuk e meritojnë? Sa ka njerëz që Allah në mëhën, farën Zotin zbesën, mirë pa Allah jefë mi jepën, a është mëshirë? Po, apë. Po, është një mëshirë më specifike që me tehyn gjennet, duhet me meritu, apë. Kush është ai që me Allah, nga njohja e emrit Allah Xhallahu Ala ose nga të vepruarit me emrin Ar-Rahman është me shikuar si më përfituar nga kiyama. Po edhe si me qenë i mëshirshëm me tjerët. Nga emri Allah për nga emrat Allah është për shembull el-Afu, ai që fal, el-Ghafur, prapa ai që fal. Disa emna i ka Allah për falje, nga se do në faljen. Edhe na të shikojmë, si me arrit faljen e Allahot? Qfar punësh na garantojnë faljen e Allahot? Dhe mi falë të tjerët kur ka bojnë dhe neve dhe kërkujnë falje, për shumë. Gami Allahot, si kur se thashme, është El Kerim, aj që është bujar. E po mirë, a jemi në bujar? Apo ka kopratësi, ka dështërëngim, ka hezitim? E fitu nga emni Allah Gjallahu Ala. Dhe nga këte emna të Allah Gjallahu Ala, dhe më thonë, kër na edhim se Allahu është el ehad, është veçnia, el ehad, apo, kul huve Allahu, ehad, të vej, Allahu është një, qëka në kupton kjo? Nëjse, unë edhi emni Allah, ehad, edhi, e pra, edhi qëfar kuptimi ka, një është, dy, u plëcu kjo. E treta, me punu me këtë amën. E qëka i bje me punu me këtë amën? Mos me i bë Allahot shok në adhurim. A përthu që është nja. E qëka i bje nja? Po është aj i vetme që i takon adhurimi. Nuk i bëjmë shok Allahot në adhurim. Allahon e adhurojmë dhe vetëm ati këtë adhurim ja kushtojmë. Ahad. Sinqeresht për Allahon Gjellora. Aj që vetëm Allahon e adhuron, nuk ka syfatsi. Nuk ka vetë pëlqim. Nuk ka përmendje. Nuk ka kërkim të mirënjohjes për njerëzve, nga saj tek Allahu e shpreson shpërblimin, apo. Andaj me punu me këtë emna. I cilët të shamë e ka shumë, apo. Të emna, të Allah Gjellewala që me ta punen, apo. Dhe e katërta nga kuptimi i këti hadithi, kush i përfshin këtë emna, në përfshirja këtë emna në kuptan, njohjen e emnave, njohjen e kuptimit të emnave, të punuarit me këtë emna, dhe e katërta, me e lutë Allahun me këtë emna. Me adhru Allahun Gjellë Ola me këtë emna. E qysh me adhru Allahun Gjellë Ola? E po doa me ta? Si kurse Allahun Gjellë Ola ka thonë, وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا Allahu i ka emnat e bukur, andaj lutëni me këtë emna. Qartë? Allahu po të mësën qëfar të bësh me emnat Allahun Gjellë Ola. Allahu ka emnat e bukur, andaj lutëni me këtë emna. Qysh me lutë Allah në gjellë leonë me këtë emna? Për shamë dhush, o Rahman, o i gjithë mëshirëshëm, mëshirëm mua. O fales, më falë mua. O bujarë dhe dhuruës i begative, më begatë mua. O i gjithë fuqishëm, nërgoj e këtë brinkë për meje. O shëruës, shërëm mua. E kështu më ratë. Sigur se ka lutë pejgamberi, sallallahu sallam. Kur ishë të kush ismur, pra ndikush ankohin nga ndonjë smunje, qëfar duaj bënd të pejgamberi sasën? Allahumma rabben nas, edhi bil bes, ishfi ente shafi, la shifa illa shifa uk, shifa illa ju gadiru sëkama. O Zoti jem, o Allahu jem, o Allahu im, Zoti njerëzve, ti e Zoti njerëzve, rabben nas, edhi bil bes, të lutëm, largoj e dhimbjen, largoje sikletin, largoje mundimin. Shëra nga se ti e shëruas. Që ka, shëra, ti e shëruas. Lutje përshërim me emnë Allahot, shëruas. Shëra nga se ti e shëruas.
të lutem shëroje me shërim të plot që nuk lën kthimin e smundjes prapë. Shërim i plot, çikosh. Dua me emrin të Allahut Shafi. Pastaj për shembull lutje pejgamberit, ja Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghithu. Aslih li sha'ni kulluhu wa la takilni ila nafsi tarfat 'ayn. O ti që i gjallë dhe nuk vdes, dhe ti që ndorën të ndërë gjdo gjë, El Qayyum, ti mbanë gjdo gjë, ty nuk ndëbanë as kush, për mes mëshirës tënde, kërkaj ndihmën tënde. Për mes mëshirës tënde, kërkaj ndihmën tënde. Stëgjithu, bi rahmetike, stëgjithu, aslihni shëni kulle, për mesama o Allah gjendin time, dhe mos më le, në forësën time, mos më le në mundësit e mija, aqë sa edhe qëllë e më qëllë synë. Në në të vazhdimisht ti kujdesi për mua, që ka, o ti që kujdesi për të gjë, ti kujdesi për mua, mos më le në kujdesin tim asa, të më njeri ju e hapa po më bëllë synë ti. As kaqë, është shpecije madhe, asë sekundë nuk është, njeri në që e levisë, e mbyll dhe e hapë synë, është shpeci e madhe, as kaq, as këtë periud, as kaq, mas më lenë në mundësit mija, nga se më shkatrohë më tërë. Me qka e ka kërku? Me Allah mbajum, nga se ti e në kajum, ti e që mbajnë gjithë gjë, ti e Allahu la ilaha illahu, el haju në kajum, në ajtë lë kursi. Pasaj në duane, dhe di që të fundë Ramazan, kër është Aisha, radiallahu ta'ala, ka thonë, oj dërgur e Allahot, nëse ndëkush për neve, e arrin natën e kadrit, o në kërkën natën e kadrit, me qka me u lutë, qka me thonë dhe dhe të fundit Ramazan? Ta e Ramazanit, më dere kena. Dohon, tash, kam fillu do me edhe pak me hi mujte, do, që parlemin që jenë Ramazan, shpejt, vinë sa ora Ramazani dhe të fundit, mu pregatit për të ditë. E Aisha e ka pyt pejgamberin për natën e kadrit, qëfar ka thonë pejgamberi së tëmë? Ka thonë, o Aisha, nëse e arrin natën e kadrit, thuaj, Allahume inne ke afuvun, tu hibbu l'afua, fa afu anni. O Allah, ti e falësi, e dënë faljen, më falë mua. E që kjo është që? Me lutë Allah në gjellë leula për falje, për mes emnit e ti, falje së tëmë. Pas e me lëna tjerë, si kërë cika, o drusi begative, o drusi mirësive, o i gjithë fuqishëm, ti që e ke ndihmu Junusin, a.s. me dolë nga brenga ti, nga piklimi ti, nga barku i balenës, e ti që e ke ndihmu pejgamberin s.a.s. me ti, lutë Allah që me ato, ajë qëfar ka bërë, me vepër të Allah gjëlle u ala, ndihmëm edhe mu, me bëzë zidhje, me largo brengën, me largo piklimin, me largo smunin, e kështu, lutë Allah gjëlle u ala, nga se lutja e Allahu gjëlle, me lutë Allah gjëlle u ala, për mes emrët e ti është, nga format më të përkryrat e duas që Allahu përgjigjet në tuaptu. Dhe me lutë Allah Gjellewala me këtu aptu. E, kush i përdur emnat Allah Gjellewala në këtu fusha, pejgamberi sallallahu më thotë, ka me hinë gjenet. Mi njofë të emnat Allah, mi njofë kuptim në emnat Allah, sa të ki mundësi? 5 emna, 10 emna, 20 emna, 30 emna, ka thonë hadith, 99 emna. E po, afrajo, të dikosht 99, ku me ditë, ani s'ki më si të thonë, në afrajo, 5, 10, ma mund diku edhe 5, mësohën ato, s'pa ku një kuptim për gjithë shumë e ditë, të emna të Allah Gjellë Gjellalu. Nga se, shpërblimi është i madhë, shpërblimi, hynë gjenet, ka onë, dhe khalel gjenne, hynë gjenet kush i arrin këta, emna të Allah Gjellalu. Në qëfar kuptim i arrin, në këtë kuptim që e përmena, po. Në kuptimin e njohjes e emnave, në kuptimin e njohjes e kuptimit të emnave, në aspektin e të punuarit me këtë emna dhe me elut Allahu Xhallahu me këtë emna. E të ndërruar, kush e njeh Allahu Xhallahu kështu, padyshim se ka më dashur Allahu Xhallahu. Padyshim se këtë emna kanë më ndihmuar në mos të madhe, me qenë adhurues, dhe më honë i Allahu Xhallahu ala, jo vetëm në kuptimin e veprimit, por edhe në kuptimin e cilësis dhe kvalitetit. Emnat Allah Xhallahu ala japin kuptim adhurimit. Për shumë nëse të edhin emnë Allahot, Allah që ka është, edhe din që ka është, Rab, emnë Allahot, Rab, emnë Allahot, Zotë i gjithësis, kujdestari dhe mbikëqyrësi.
Adhuron adhurimin ndaj Allahut, pa dyshim se po adhuron. Kur në situatë vështira një Allah xhallahu ala, adhurimi i tevekulit të mbështet në Allah xhallahu ala, ka tjetër kuptim e kësaj mërate. Prandaj njohja Allah xhallahu ala është, domthonë, rruga kryesore dhe faktori i parë që ndihmon në shkuarjen në xhennet. Pa njohjen e Allah xhallahu ala nuk e njeh rrugën. Pa njohjen e Allah xhallahu ala nuk e njeh adhurimin. Pa njohjen e Allah xhallahu ala nuk motivohesh që të vazhdosh tutje. Ka mundësi që sprova më thjesht, më lehtë, më zbraps, më të largu. Për këtë arsye të rrezë ta njohim Allah xhallahu ala. Njohje që na bën me dashur më tepër. Sikur që ka thënë dietar të arshëm, kush e njeh Allahun e don. Wallahi sa më tepër lezon për Zotin xhallahu ala në Kur'an ose lezon për Allah xhallahu ala në libat ku flitet për Allah xhallahu ala, më njoft Allah xhallahu ala kimë dashur. Kimë qenë më krenar, kimë qenë më i bindur. Dhe në që ka dëmonë kërë lëdhesh për Allah në Gjellewa Ala, e është e qëfar Zotë i ki besuti, kush është Zotë të jetëm. Që ka veç me e dëgju komendë në surës El Ikhlas. Kudë që e dëgjën, dikun kur spjegu si duhet. A dhe këtu e kemi spjegu, disa Rasul në Ikhlas gjamiët. Me e dëgju, qëka i ben kul huva Allah e had, qëka i ben Allahu samed, emni Allah e samed, më të shtore. Ta shtonë kënarin, bindjen, tjep forës me jesë për jap kuptim jetës njohi Allah te bare kutar. Sakrifica jote për Allah xhallahu ala merr kuptim tash. Është e arsyeshme, është e pranueshme. Ndërtimin e tij bëti para zerrit, pa hezitim. E mirësit shumë ta që arrin njëri përmes njohjes së Allah te bare kutar. Për këtë arsye edhe ky hadith ndoshta të vëzër duket i thjesht në përbërjen e tij dhe formën e tij mirë, po i ka kërkesa jeta, po mbi gjitha, sa dhe që t'jen këto kërkesa, prapë se prapë, kër e kje parasysh, dekhalel gjenne, hynë gjennet, këto kërkesa bën, me dërret, t'leta, inkurajuse, dhe josh se për neve. Përndaj, kjo është një nga hadithe shumë dhe që paralemroa për to se, pejgamberi s.a.s. ka fol në këto hadithe, kush e bën këtë vepër, kush e thot këtë, kush e bën këtë, do të hynë në gjennet. Ne filluam me njohjen e Allahut, nga se kjo është më e rëndësishmja. Porta më e rëndësishme përmes së cilës shkojmë në gjennet është njohja e Allahut xhallahu ala. E ka hadithe të tjera që flasin për këtë temë që e kanë këtë përgëzim në vetën e tyre, që do të vazhdojmë inshallah me të trajtuar në takimet e ardhshme me këto përgëzime të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allah na mëson me njohjen e Allahut xhallahu ala, njohja e cila na mëson dhe më thonë, me adhuruate, mu afruate kaj, me lutë me to, njohje që në mundëson me jetu me këte emna dhe me trokit në dyrët e gjennetit. Allah i shpërri për vëmendin dhe i takimin e arshëm, Zotë i uru dhe i ndëroft. Masallam ala Muhammadu ala Ahli wa sahbë, wa sallam, bësim dhe këtë gjithë.